Ish koleg, miq, të afër, familjar, por dhe qytetar të Durrësit kanë nderuar sot figurën e njohur të futbollit në këtë qytet, Vladimir Ajazi. Ish portieri i lokomotivës së Durrësit, Teuta dhe kombëtares Shpresa, Vladimir Ajazi u nda nga jeta në moshën 65 vjeçare. Kohët e fundit Ajazi vuante nga sëmundje që e detyroi të qëndronte në karrige me rrota. Në nderim të tij, mes ditën e sotme janë kryer homazhe pranë Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Emrat të njohur të futbollit ndër vite, ish kolegët e Ajazit janë shprehur për figurën e tij, me dhimbje duke i dhënë lam të mirën e fundit. Vlade Ajazi nuk u njoh që në shkollë sportive që ka qenë Tiranë, kur unë ishe me Partizanin, edhe lutë për tjera tjera në shkollë një institut. Edhe shumë ka këtu në Durrës për saj, edhe kam stërvit bashkë me djalin tim, kur ishe se edhe i qune ishe rezerve i Vladit. Gjatë sa të ka është ishe djalë shumë i mirë, djalin e rumën i respektuar, kam përnu edhe ke kushtrim i lirisë, ja 5 vjetë të dyke klaset sportive, si pësus. Unë edhe Ladi ishë me klaset sportive, se ishe ke shkolla ku shtrimi liris, ato ishë në klaset sportive, ishë unë edhe Ladi. Me gjithë ishte edhe për tjeri mirë, ishte edhe shumë djallë ose shokë, si të thonë, ishte shumë djallë njërë. Ladi ka qenë jo thjesht një futbolist i madhë, pa Ladi ka qenë bitë gjithë një njëri shumë i madhë. Dhe do toja më edhim që do tjetë pikërisë se ndahet nga gjiri ynë një njëri, një personalitet i sportit shqiptar, pra jo i vetëm futbolit dorsaj, po i tërë republikës, dhe që do të në mungoj dhe do të në mungoj shumë. Ja vetëm një sportit shumë i mirë, kënë kënë ne luanim, ja vetëm një edukator shumë i mirë më mbrapa, por edhe një njëri shumë fisnik. Në të gjitha ambjendet sportive, me Ladin naqëshë, për të shkëmbyer mendime, bërë biseda dhe të them të drejten, me gjithse e dinim që smundja kishe ka i vite që mundante, kur morëm vesh lajmin, u trinshtuam shumë. Takoheshim shpesh, mund të bënim në njërë në muaj, kurse sot, për ironit fatit, vim për t'i dhenë lëndë të mirë. Ish portieri i lokomotivës së Durrësit dhe ekipit kombëtar Shpresa në vitet 70, ai ishte pjesë e brezitart të futbollit dursak që ka hyrë në histori dhe ka mbetur në memorien kolektive të qytetit bregdetar. Edhe pas përfundimit të karrierës si futbollist aktiv, Lada Ajazi vazhdoi të jepte kontributin e tij të vlerë për futbollin dhe ka punuar si trajneri portierëve në kombëtare. Me ekipin kombëtar po dhe ndeshjet e klubeve në Kupat e Evropës nuk ka pas asnjëherë probleme të kësaj natyre.